Gabim e kanë shumë keq që mbrojnë atë tezë, luftë civile s'ka pat në Shqipëri se po, ç'të të thomë ti këta s'kanë konceptet kryesore të ç'do të thotë luftë civile. Ja. Por ama luftë civile nuk ka pasur, por edhe pajtim kombëtar nuk pati dot ky vend. Nuk ça nuk pati? Pajtim kombëtar. Ej, more të. Ah, tonët ishin edhe ata derëbardhë, po. E, ja që e bo, Tamam. Kjo në fakt është shprehja që mirë është t'ia themi vetes, jemi tanët. Jemi tanët, ne të gjithë jemi tanët. Po Kjo tanët e familje e vogël jemi. Familje e vogël, çejmë të shetë, ishim 1 milion e 20 mijë në regjistrimi i parë në Shqipëri. 1 milion e 20 mijë. Regjistrimi i 45-ës kur u bënë zgjedhjet e para ka ka qenë. Shkuam tre e gjysmë, gati katër. E po prapë jemi pak sa një lagje e vogël, ju keni qenë me siguri jashtë, keni parë, do të thotë, edhe dini gjeografinë, historinë e të tjerëve. Duke qenë kaq pak, duhet më mashtu, po. Ja që s'merremi vesh edhe sot e kësaj dite, janë fatkeqësi, Po pse ja, sa mirë sillemi ne me u sollëm me italianët, me hebrenjtë, Ku kemi ndihmuar tjetrin? Pse me veten jemi kaq po ja, kjo të, të ashpër? Kjo të vjen, të vjen kur i thonë të pëltasësh. Të vjen, të vjen kështu, domethënë.